Ky është Denis Kliromani nga Durrësi, i cili është arrestuar në Kolumbi për trafik droge. Ai njihej me Novkën Gucci dhe ishte kthyer në problem për policinë kolumbiane për shkak se ishte i përfshirë në trafik qenies njerëzore dhe trafik armësh. 45 vjeçari ishte një fantazëm për autoritetet vendase pasi për 7 muaj me radhë dështuan arrestimin e tij. Kliromani ndryshonte vazhdimisht vendbanimin ku qëndronte dhe për gati një javë ai nuk doli nga banesa e tij në Barraquilla, por ai u tradhtua nga një tatuazh i cili ka bërë të mundur identifikimin e tij dhe më pas arrestimin. Dursagu po mbahet në një burg të sigurisë së lartë në Bogota. Procedurat për ekstradimin e tij kanë përfunduar. Autoritetet kolumbiane sqaruan se Gucci akuzohet si partner financiar i një grupi të njohur, i cili kryen krime në bregun verior të këtij vendi. Arrestimi i shqiptarëve në vende të tilla si Kolumbia, Ekuadori apo Peruja është kthyer në normalitet për policitë e këtyre vendeve, thuajse në të gjitha rastet ata prangosen si të përfshirë në trafikun e kokainës, e cila përfundon në vende të Europës Perëndimore.